Temperaturat mjaft të ulta kanë prekur këto ditë qytetin e Beratit, ku ngricat janë prezente në për rrugë, madje edhe uji i lumit në disa pjesë ka ngrirë. Qytetarët janë përballur ditët e fundit me prezencën e akullit në rrugë, ndërkohë që nuk ka raportime për akse të bllokuara. Temperatura mjaft ulta kanë prekur këto ditë në qytetin e Beratit, ku ngricat janë prezente në rrugë, madje edhe uji i lumit në disa pjesë ka ngrirë. Qytetarët janë përballur ditët e fundit me prezencën e akullit në rrugë, ndërkohë që nuk ka raportime për akse të bllokuara. Bashkia e Beratit ka hapur dy ambiente për strehimin e endacakëve dhe të pastrehëve në këto ditë të ftohta acari. Vendstrehimet për personat në nevojë janë hapur në ambientet e konviktit të shkollës së mesme profesionale Kristo Isak dhe në ambientet e stadiumit Tomori, megjithse 40 shtretër. Deri tani në këto dy qendra janë strehuar 3 persona, të cilët janë gjendur nga policia bashkiake duke fjetur në rrugë dhe janë sjellë pranë këtyre dy ambienteve, ku sigurohet jo vetëm fjetja dhe ngrohja, por edhe ushqimi. Drejtoresha e transporteve, emergjencave dhe shërbimeve në bashki, Flutur Ambrati, pohon se policia bashkiake është duke monitoruar situatën në terren dhe duke evidentuar personat që kanë nevojë për strehim për t'i akomoduar në qendrat e ngritura nga bashkia. Sipas Ambratit, në këto dy qendra janë krijuar të gjitha kushtet për strehim, ngrohje dhe ushqim për të përballuar më së miri këtë situatë të krijuar për shkak të temperaturave të ulta. Ajo pohon se ambientet e krijuara nga bashkia për personat në nevojë kanë mjaft të mira dhe se për këto u shfrytëzuan ambientet e konviktit të një shkolle profesionale, për shkak se edhe fillimi i mësimit është shtyrë deri javën tjetër. Ushqimi për këta persona përgatitet në mensën e konviktit.